Për ne ndryshimi më i madh ka qenë mentaliteti, sepse një ditë në parë që un kam ardhur në ekip, se kam ardhur me vones, sepse kam qenë jashtë shtetit, po prej dokumentave s'kam ndënë dhe jam kthyer në Shqipëri. Për mua mentaliteti, se s'kemi qenë agresiv, për shembull vitin e parë që un kam qenë në Shqipëri, Laçi ka qenë ekipi më agresiv në kampionat. Kjo i ka munguar ekipit. Ka ardhur profesori i ri, na ndihmoi shumë në këtë, punoi me çuna të rinj, se kemi shumë çuna të rinj të talentuar në ekip. Punoi, foli me ata, dhe më para është punu, se s'mund të themi, dhe me profesor Cungun kemi punu mirë, por rezultatet plus fusha e keqe që kemi pas, se tani u punu pak, këto dy javë gjysë se rrugullu pak, na kanë ndiku shumë, edhe tifozëria që s'kemi pas, kanë ndiku, por... E vërtet, kjo ndeshje u luhet edhe pa tifoz, ti personalisht si e pe atë ndeshje? Besoj se 30 minutat e para ka qenë ndeshje barabartë, dhe ne s'kemi luhet aq mirë, po mbas 35 minutat e para, ne kemi marrë lojën në dorë, pjesën e dytë, se kemi diskutu fare ndeshjen, kemi luajtur shumë mirë, edhe ajo u tregua edhe me golat e shpejtë që i bëm, kemi pas dhe shumë raste të tjera, por mendimi im, ne jemi rritur shumë, po dhe Vllaznia nuk ishte aty ku ka qenë para, prej balajt mund të them, sepse lojtarët e tjerë nuk mundi quaj mungesa shumë të rëndësishme, por lojtari kryesor mungonte, për ne ishte fat, por ne kemi bërë një ndeshje të jashtëzakonshme dhe espresoj të vazhdojmë në ato ritme. Mërgjysh. Kjo është një fitore që bën shumë mirë Laçit, jo vetëm për ta rifut në garë, sepse kishin nevoj shumë, por nga ana psikologjike. Dhe do të thoja që pavarësisht se trajneri normal që do të janë ato fjalë që duhet thotë, ato duhet punoj me skuadrën, sepse për një javë ai nuk mund të ndryshoj komplet gjendjen fizike, teknike, të taktikës nga ana e skuadrës, por vetëm ana psikologjike dhe aty duhet të vetë theksin. Por do të thoja që Laçi ka bërë mirë edhe pa trajnim, ka bërë lojrat mirë edhe me Dinamon që e ka ndjekur edhe në ndeshje tjetër, pra Laçi prodhon lojë, prodhon edhe në Korçë që e në mundur me një penaltishe. Enrico, nuk e di, a ke arritur trajnerin Cungu? Po, e arrita, pra ndaj thashe edhe në parë, ne kemi punu mirë, për s'kanë që rezultate që s'na kanë dinu. Dhe që punë fati, nga jërë vjen rezultati, nga jërë zvjen, dhe pra ekipi është, kualiteti është, dëshira, cilësia e lojtarëve është. Tashi, ky rezultat mund t'i bëjmë mirë për vazhdimësinë, sepse jo vetëm që luajtën e fituan me 3-1, e fituan me Vllazninë, se Vllaznia ishte kryesuese para kësaj jave, por e fituan Binçëm dhe kjo mund t'i shërbejë edhe për vazhdimësinë.